Instituti për Inxhinierisë të Tërmeteve deri tani ka kryer vlerësim të stabilitetit të 71 objekteve pas serisë të tërmeteve që nga e diela për regjistrohen në rajonin e epiqendrës në Shkup. Ekipet e këtij instituti deri dje në orën 12 kanë vizituar dhe kanë bërë vlerësim për stabilitet të 16 kopshteve, 22 shkollave fillore dhe 8 të mesme, një fakultet, 5 institucione shëndetësore, një gjykat, 8 objekte administrative dhe 10 ndërtesa. Në objekte që u vizituan, stabiliteti nuk është prishur. Në hapësirat të caktuara në një pjesë të objekteve janë konstatuar dëmtime të caktuara jo konstruktive. Në rastet ku këto dëmtime jo konstruktive janë të konsiderueshme, këto hapësira janë mbyllur për përdorim për shkak dëmtimeve të mëtejme eventuale në kushtet të tërmeteve të mundshme të ardhshme, deklaroi Radmila Shaliç nga Instituti për Inxhinieri të Tërmeteve. Ajo shton se në personat përgjegjës të këtyre objekteve është dhënë rekomandim të ndjekin dëmet në periudhën e ardhshme dhe nëse nevojitet sërish të ftojnë ekipet të cilët edhe sot janë në terren dhe vizitojnë objektet nga interesi publik me qëllim të bëjnë vlerësim të stabilitetit. Instituti për Inxhinieri të Tërmeteve fillimisht bën vlerësim të stabilitetit të objekteve nga interesi vital për qytetin, ndërsa për vlerësimin e sigurisë së objekteve për akomodim individual janë të obliguara komunat. Në numri 195, qytetarët mund të paraqesin vetëm nevoja nga vlerësimi i sigurisë së objektit, e jo për vlerësimin e dëmeve për dëm shpërblim. Në linjën telefonike falas 195, prej pardia janë regjistruar rreth 500 paraqitje për lajmërim të dëmeve të objekteve në serinë e tërmeteve. Në tre ditët e fundit, Shkupi dhe Rrethina u goditën nga një seri tërmetesh, prej të cilave më i fuqishmi u regjistrua të dielën në ora 15:10 minuta me magnitud prej 5.3 ballë sipas Richterit. Mbrëm pas mesnatës, shkupianët ndjen tërmet të ri me magnitud prej 3.2 sipas shkallës së Richterit. Tërmetet shkaktuan shqetësim tek popullata, ndërsa ndihmë mjekësore pas tërmetit deri tani kërkuan më shumë se 100 persona.